Qeveria shqiptare ka rritur që pas 2 vitesh negociata të heqë ekskluzivitetin e fluturimeve ajrore që ka kompania austriake. Lajmin e ka dhënë Ministri Ekonomisë Arben Ahmeta, i cili ka thënë se kompania e cila menaxhon aeroportin e Rinasit do të vijojë të ushtrojë të drejtën e saj. Qeveria shqiptare ka arritur pas 2 vitesh negociatash të heqë ekzekutivitetin e fluturimeve ajrore që ka kompania austriake. Lajmin e ka dhënë Ministri Ekonomisë Arben Ahmetaj, i cili tha se kompania e cila menaxhon aeroportin e Rinasit do të vijojë të ushtrojë të drejtën e saj, por tashmë Shqipërisë i rinde drejta që të nisë ndërtimin e aeroporteve të reja. Kontrata mes qeverisë dhe Tirana International Airport është depozituar në kryeministri dhe pas miratimit aty do të ndryshojë me votat e parlamentit. Burimet thonë se varianti fillestar i diskutimit mes palës shqiptare dhe asaj austriake ishte zgjedhja në kohë të kontratës me koncesionarin, por në fund u arrit marrëveshja që fitimi i munguar i kompanisë si pasojë rishikimit të kontratës të rimbursohet nga qeveria. Tashmë biletat e shtrenjta që paguajnë qytetarët do të jenë më të lira.